Edini pëse u zgjodh 14 shkurti si dita e shenjtërimit dashurisë? Ja, për këtë do ju rrëfej gjëra interesante, do shta si keni dëgjuar më parë. Historia zëfill në shekullin e 3 pas Krishtit. Valentini ishte prift, shërbestari për unjur në një kishtë Romës. Zemra e njeriut ka ligjet e saj të pashkruara dhe imponuese. Kështu ndodhi edhe me priftin Romak. Kishte vendosur dilte kundër vullnetit perandorit Claudius, i cili kishte ndaluar martesat, sepse sipas tij meshkujt e martuar janë ushtar dobë. Në kundërshtim me urdhrin perandorak, prifti Valentin kishte pranuar martesën e çifteve në mënyrë të fshehtë dhe i kishte celebruar ata, kishte dhënë bekimin. Në këto rrethana e arrestuan dhe dënuan me burgim të përjetshëm. Me sa duket, fati i priftit ishte paracaktuar që shkuar. Në burg thuhet se u dashurua me vajzën e gardianit që e ruante. Prifti e kishte shëruar nga verbëria, vajzën e bukur me emrin Julia. Ajo vinte e takonte në shenjë mirënjohje. Ndoshta kështu lindi edhe dashuria mes tyre. Ky ishte hapi i fundit që e shpuri Valentinin në krahët e vdekjes. E gjykuan përsëri. Perandori firmosi urdhrin e pushkatimit dhe ishte caktuar 14 shkurti dita e ekzekutimit ti. Para se të nxirin nga qelia, vajza shkoi për t'i dhënë lam të mirën. Ishte herë e fundit që shikoheshin sy me sy. A i kishte shkruar Julias një letër kartonim, ku e frimzon të kja të qëndron dhe në besimin dhe moralin e krishterë, duke dashur Zotin mbi gjithçka. Dhe në fundin e kartolinës kishte vendosur në nënshkrim nga Valentini yt. Mbi varrin e priftit Valentin, Julia mbolli një filiz bajame një rozë. Si pas kësa historie, 15 rozë të bajameve janë bërë simbol i dashuris dhe miqësisë së vërtet. Ishte dashuria jo që e shenjëroi priftin e pabindur, edhe përjetësin. Qysh nga shekulli 3, kjo datë u shndrua në fest masive. Është dita kur njerëzit ja shfaqin dashurin një personi tjetër përmes dhuratave të ndryshme, dërgojnë kartolina, lule apo çokolata. Përjetësia u takon popull dhe jo sundimtarë, më kot janë munduar të ndalojnë dashurin. Është një lloj si të ndalosh ditë në diellin. E dini se që shkruhet në librin e Biblës? Dhe gjojeni. Mos u gënjeni, as kërët, as i dhujtarët, as shkelësit e kurorës, as të zhbururuarit, as homoseksualit, as përqeshësit nuk do të trashgojnë mbretërinë e Perëndisë. Punë e madhe, ai që si jeton sot si mund të pretendoj një tjetër jetë pas vdekjes? Mësojeni se që ndodhë më 14 shkurt në vendet ndryshme të botës. Për shembull, në Verona të Italisë, në balkonin e Julietës dërgohet 1.000 letra dashurie. Atë ditë bëhen afërsisht 220.000 propozime për martesë dhe blihen rreth 110 milion të rëmbatila të kuq. Dërsa 1 miliard çokullata shiten dhe dërgohen gjatë 3 ditëve para festimit të Shën Valentinit. Tu e ka zanafillin edhe simboli i zemrës për dashuruarit. Emri i Valentinit dhe simbolika ti i ka përceu me njëherë ku fitë Romës. Sheku i mvonë filluan të shkruheshin poezitë e para, grave dhe dashurave me shprehjen simbolike, Valentini. Shën Valentini përmendet në veprën Hamletit Shakespeare-it në vitin 1600, tek akti 6. Ofelia me trishtim thot, nesër është dita e Shën Valentini, shumë herët në mëngjes, do të vinë dritaren tënde të më bësh Shën Valentinin tënë. Nga Britania, festa e Shën Valentinit kaloi në Amerikë dhe në vitin 1840, kjo ishte bërë një fest kombëtare, le të themi. Në Amerikë, prodhimi i parë i kartolinave për Shën Valentinin filloi në vitin 1847 dhe llogariten çdo vit rreth 190 milion kartolina enkas për 14 shkurti. Në nëmbrellën mbrojtëse të Shën Valentinit s'mund të futen lidhjet erotike si poligamia apo homoseksualiteti. Për tilla fenomene devijuara nga naturaliteti i marrëdhënieve mashkull dhe femër, krishterimi dhe kisha si moral i kundërshton, pavarësisht se mund të shfaqen edhe opinione më tolerante dhe liberale, edhe brenda disa grupimeve të krishtera. Por këto nuk i përkasin krishterimit autentik, por një krishterimi deformuar si pas frymës së botës mëkatare, që është në armiqësi me Perëndinë, kështu pretendojnë teologët. Kisha teorikisht urrën dhe diskriminon vesin, jo njeriu, por vetëm teorikisht, sepse edhe priftërinë të mëkatoj, më besoni mua, më mirë se kush duhet din murgesha. Teologët e konsiderojnë kishën si një spital shpirtëror, duke pasur për ilaç hirin e Zotit Krisht, të vërtetën dhe dashurinë. Kjo fundit është aftë të shërojë çdo smundje dhe deformim të njeriu,
duke i dhënë atij rilindje apo ringjallje si shpirt dhe si trup, e duke shnuar kështu në fillim të ri, le të themi. Sigurisht që fjalët e Ungjillit nuk janë fjalët e Zotit. Ato i shkruan apostujt e Krishtit shumë kohë pas krijimit të profetit. Shoqëria njerëzore ka ndryshuar rrënjësisht dhe çdo kushtetutë, qoftë edhe shpirtërore, siç është Bibla apo Kurani, meriton të përshtatet me kohën dhe nevojat e njeriu. Vesi dhe virtyti janë shoqëruesi të përhershëm të qenieve të gjalla, por kjo skushtëzohet vetëm në pranimi ose jo i Zotit dhe respektimi i besimit përkatës. Dëshkuesit e parë të shoqërisë janë ligjet që rregullojnë jetesën. Ato ligje që ugrojnë hapësira industrive vrasëse, kryesisht asaj ushqimore dhe industrisë farmaceutike. Sigurisht që ka edhe faktor tjerë. Për shembull, në Londër më shumë se 35 gra raportojnë polici çdo ditë se përjetojnë abuzime ose përdhunime. Sipas statistikave, në total janë regjistruar 22.000 përdhunime duke pasur një rritje për 29% vetëm për ndaj viti. Këto përdhunime janë kryesisht mbi vajzë, gratë, djemtë dhe burra, dhe kanë një rritje dy herë më shumë se një dekadë më parë. Amerika është vendi i parë në botë për rastet e përdhunimeve. 91% e të përdhunuarve janë femra, 9% janë meshkuj. Dhe po të shikojmë 10 vendet me përqindjet më të larta të përdhunimeve, janë ato që kanë një zhvillim të fuqishëm ekonomik dhe janë të arsimuara. Amerika, Franca, Kanadaja, Britania, Gjermania. Në Amerikë në çdo 2 minuta ndodh një dhunë seksuale, psikologjike ose fizike. Dhe gjithsej, çdo vit 293.000 akte dhune. Në 27% rasteve të përdhunime vijnë nga miqtë e njohur të viktimës. 44% e viktimave janë në moshën 18 vjeç deri në 12. E vërteta është se po jetojmë në një kohë të vështirë, me të ardhmet pasigurt për të nesërmen. Një shturje do të thoja e paracaktuar edhe tek Ungjilli. Vajzat tuaja bëjnë p***i, thuhet aty, ndërsa gratë tuaja bëjnë kuror shkelje. Nuk di nëse mund ta quaj mëkat apo rendje drejt një nevoje të paplotësuar. E vërteta është se nga marrëdhëniet jashtë martësore, në gjithë globin, flaken me anë të aborteve 125.000 foshnja çdo ditë dhe 40 deri në 50 milion në një vit. Kështu fillon rrënimi i familjeve dhe kriza e përgjithshme e shoqërisë njerëzore. Ende janë zbardhur arsyet e vërteta të shkatërimit qytetërimeve të mëparshme, për shembull ai egjiptian, i babilonis, qytetërimi grek, romak, bizantin apo qytetërimi osman. Cila ishte arsyeja e vërtetë? Ende nuk dihet. Zbesoj se është mëkati i pretenduar aq fort nga bazilikat e shenjta, apo shtujt le të qëndrojnë brenda librave, ndërsa ne djallët brenda jetës, le të largohemi moralizimeve dhe të kthehemi sërish te dita e 14 shkurtit, e cila është fillesa e shenjtërimit të dashurisë së vërtetë. Gjithsa Zoti se ndalon dashurinë, atëherë mos nguroni, provojeni atë ndjenjë fisnike të pakrahasueshme, dhuroni puthje, dërgoni lule, kartolina dhe çokolata. Qofshi për herë të dashuruar. Faleminderit.